disa orë pasi Edi Rama dha lajmin për vendimin që do mirëte qeveria e mbretërisë bashkuar, jam njoftuar me ndaj meje, jam njoftuar me një letër se sekretari i brendshëm ka marrë vendimin për mos lejimin e hyrjes time në mbretërinë e bashkuar me arsytimin. Një, se ju keni lidhje të qarta me grupet krimit organizuar dhe kriminel të cilët kanë paraqitur një rrezik për sigurinë publike në Shqipëri dhe mbretërinë e bashkuar dhe se ju jeni i gatshëm të përdorni këto lidhje për të avancuar ambicjet tuaja politike. Dhe, dy, për korrupsion dhe pasurimin tim dhe rrethëve të tjera pranë meje, ku si shembull përmendet ish këshilltari për zgjedhje, Damir Fazliç, i cili sipas vlerësimit të tyre, të cilin sipas vlerësimit të tyre, unë e kam mbrojtur kur kundër ti kanë dalë prova inkriminuese.